Secili refugjat mbart me vete historinë e tij të jetës. Prej vitit 2013 deri më sot, në shtëpinë e saj në Veles, ka pranuar Mira refugjat si mysafir. Për numrin nuk dëshiron të flas, sepse siç thot, bëhet fjalë për jetën e këtyre njerëzve e jo për numra. Humanistja Lenqe Zdravkin me vete sjell Mira histori për jetën e njerëzve, të cilët kundër vullnetit të tyre ishin detyruar t'i braktisin shtëpit dhe të afërmit e tyre dhe në pasiguri të nisen drejt vendeve të panjohura. Gjatë gjithë këtyre viteve, përveç momenteve të trishtueshme, kishte edhe momente të bukura. Nuk mund t'i harroni ose t'i nxirrni nga shpirti momentet kur kishte aksidente, kur shumë ndjem humnin jetën nëpër hekurudha, kur duhet të varroseshin, kur duhet të lajmëroheshin familjet e tyre, kur pas disa vitesh duhet të priteshin familjet e tyre për të shkuar në varrin e fëmijëve të tyre. Këto janë momente të cilat shkruhen në zemër dhe nuk mund t'i fshini kaq lehtë, rrëfen Lenqe, duke shtuar se ka pasur edhe momente të bukura kur kanë lindur fëmijë, e pikërisht ajo ishte aty për të ndihmuar që të vinë në botë. Edhe përkundër ndihmës së vogël që ua ka dhënë, ka mësuar shumë për kulturën, mentalitetin dhe traditën e tyre. Nëse kanë vëllezër apo motra të vogla, ata nuk guxojnë të shkojnë në shkollë. Lirisht mund të vinë në shtëpi dhe nëse kanë motra të vogla, mund t'i marrin dhe t'i martojnë me kë duan ata, e jo me kë do familja. Djemt që vinë, që janë arsimuar, duan të ndryshojnë kohën, duan që gratë i tyre të punojnë dhe të edukohen. Lenqe thot se ksenofobia që ekziston në vendin ton është e parësueshme. Të mos krijohet ksenofobi, të ne vazhdimisht lëvizin njerëz nga Afganistani, e deri tani nuk ka ndodhur asgjë, edhe ata janë njerëz si ne. Opinioni publik është i shqetësuar këtë ditë, por pa nevojë, sipas informacioneve të mediave dhe qeverisë, do të pranojmë refugjat, por për një periudhë të shkurtër kohore. Lenqe thot se pasi të largohen nga shtëpia e saj, refugjatët nuk harrojnë t'ia urojnë ditëlindjen apo ndonjë fest dhe t'i telefonojnë kur mbërrin në destinacionin e planifikuar, prandaj jo rastësisht Lenqe është fituese e çmimit në Nateres.